Kryerët e Agjencive Inteligjente të gjitha vendeve të NATO-s janë mbledhur në Tiranë në një takim ku janë diskutuar informacionet për situatën në secilin vend. Çështjet sekrete të diskutuara në këtë takim bëhen sekret, ndërsa raporti V mëson se një nga temat e diskutuara gjerësisht janë tensionet e krijuara në Shqipëri për shkak të protestave të opozitës dhe se sa e rrezikon kjo situatë stabilitetin e vendit dhe më gjerë. Nuk dihet se cila kanë qenë detajet për cilat kanë shfaqur interes Komiteti i Inteligjencës së NATO-s, por mësohet se tensionet e krijuara nga politika dhe ndikimi i Rusisë janë përcjellë me shqetësim në këtë takim. Në këtë takim kanë marrë pjesë edhe ministrja e Mbrojtjes Olta Xhaçka, e cila në një tjetër aktivitet, në sfidat e sigurisë së Ballkanit dhe roli i aktorëve të jashtëm në kohën e tranzicionit euroatlantik, konfirmoi përcipas këtë takim por pa dhënë detaje. Sot është zhvilluar një komitet shumë i lartë i inteligjencës ushtarake dhe kjo ishte arsyeja për cilën u vonova, duhet isha pjesë e asaj konference. Më tej po gjatë të njëjtës konferencë, ministrja Olta Xhaçka u shpreh se ndikimi rus është sot në vendin tonë edhe për shkak të aneksimit që Bashkimi Evropian i ka bërë vendeve të Ballkanit. Vendet tona, shoqëritë tona përballen me një kërcënim shumë real në formën e influencave të huaja, të cilat synojnë dhe përtojnë jo thjesht në qarqet politike, ekonomike apo institucionale, por edhe në mënyrë kapilare në shoqëritë dhe në komunitetet tona. Nëse sot ne diskutojmë seriozisht për rrezikun e destabilizimit rajonit si pasojë ndërhyrjeve ruse, kjo shpjegohet edhe nga fakti që shumë qytetarë në të gjithë rajonin ton sot besojnë se jetojnë në një xhep të paintegruar, të izoluar, ku perspektiva europiane ka filluar duket si një ëndër e bukur, por shumë e largët. Teksa në të takim, ministrja foli për situatën e tensionuar dhe ndikimin rus, në Komitetin e Inteligjencës së NATO-s nuk jepen detaje nëse është diskutuar lidhja me situatës së tensionuar në vend dhe ndikimit që Rusia mund të ketë në këtë situatë.